frikë, mos u tut. And the angel said, God hath seen you and want to bless you and your whole country through you. Do me thonë e tha që Zoti më ka dërguar mu, Zoti do të bekon ty edhe do ta bekon qytetin tonë që ki, do me thonë vendin që jeton ti. Not just the country, the whole world through you. Jo, do me thonë, veç atë qytet, do me thonë që jeton ose që je ti. You will become pregnant. Ti do të jesh Ti do të jesh shtatzan. And you will give birth to Messias. E do me thonë edhe ku do të jesh shtatzan, do me thonë shtatzani jote ose fëmijë që do të është ty do të thirret Mesia. As time went by, she got pregnant. Edhe kur pas disa ditëve e filloi do me thonë që barku ti rritet, do me thonë që ti desh shtatzania. And she had to go up into the mountains to Bethlehem. Do me thonë edhe vazhduan që të shkojnë, do me thonë me një mal në Bethlehem. And her fiancé traveled with her. Do me thonë se gjithka do me thonë ishin vende të nxonë, do me thonë nuk kishte vend për ta. And she gave birth to the child in the stable. Do me thonë, ajo filloi, do me thonë që të linda atë fëmijë ose atë djalë, do me thonë me një garazh, me një garazh ku rrinë, do me thonë, lopët ato. And then when she had given birth, shepherds came by. Do me thonë edhe masi lindi, do me thonë, barinjë që rushin delet, ata erdhen, do me thonë, dhe panë shenjat për me vizitu. And the shepherds said to her, Edhe barinjët, do me thonë, ishin të kallëzuar. We have seen angels sing about this child. Do me thonë që thanë, do me thonë që.